Ke ndërtuar një sipërmarrje shumë të suksesshme dhe ky është fakt, nuk është thjesht një opinion. Pranoj, Arba. Ka qenë vështirë? Shumë. Vetëm është vetëm grua. Unë nuk besoj para që e them këto. Po vetëm grua në Shqipëri, më kujtohet gjithmonë shpreha e në fakt unë ja kam lexuar Melinda Bregu, por që nuk e di kush e ka thënë fillimisht, që ti je grua në Shqipëri është pumburrash. Dhe nuk e harroj. Sepse kur e kam lexuar, u duk sikur më përshkroi mua, domethënë, po fiks, tamam. Të përballurit me botën aty jashtë, sepse si biznes ti duhet kesh të bësh edhe me instanca të tjera shtetërore, nuk flas vetëm për partnerët. Partneriteti me kompanitë është nga gjërat që më vjen më natyrshëm, mbas edhe sepse kam punuar gjatë me timat, domethënë. Dhe nuk është në një gjëre, kompeticioni gjithashtu për kundrazi është interesant, përsa ko është pak të në qëndronë në disa kufitët të qënit fair, të qënit... I drejt, ishën drejt. I drejt. Ndërsa, kjo përbalja me qëfar instanca është janë shtetërore, dhe ku gjërat luhen në një mënyrë tjetër, dhe përgjithsisht bota atje është mashkullore, dhe në që se këtë bësh me një femër përbalë, janë të vështira për mua, janë të vështira. Kjo nuk do të thonë që janë të pakalueshme, të kuptohemi, por që është një pjesë që nuk më pëlqen e biznesit dhe që për mua kanë qenë sfida. Megjithatë, duke jetuar në këtë botën kështu shpesh, kam gjetur burra brenda familjes dhe rrethit tim, që duan të më ndihmojnë dhe ja kam deleguar atyre. Nuk ja vlente, do të thonë që të merresh. Okej, okay, e bën edhe këtë, nuk e shikon si një gjë që jo prit. Pse më duhet një burr mua që të bëj këtë punë? Absolutisht, jo, burrat s'më duan, më duan që shkem atë punë. Është bota maskullore si tash. Është absolutisht që po. Unë duhet bëj punën që unë e bëj me dëshirë dhe me qef. Dhe pjesën tjetër, pse jo? Janë burra të thash, të cilët më kanë xhan, dhe unë i kam xhan, kështu që pse jo?